ndetjen zënës të dashur. Mirë se po takohemi sot. Sot, së bashku, do t'a bëjmë një diktim. Sigurisht që ju jeni të njoftuar se çfarë është diktimi. Ne do të punojmë së bashku këtë njësi mësimore. Zënës të dashur, sigurisht që ju tani më jeni njoftuar se çfarë është diktimi. Diktimi nuk është asgjë tjetër, vetë se fjalë të cilat ua thot mësuesja, qofshin ato shkronja, rrokje, fjali, ose më vonë edhe ndonjë tekst i shkurtër. Sigurisht që ju tani më jeni bërë gati dhe ne së bashku do të bëjmë një diktim me shkronjat të cilat ju tani vetë i keni mësuar. Para se të fillojmë diktimin, ne du të zbatojmë disa rregulla. Pra, du të kemë në mendje disa rregulla, cilat janë ato, të ndihemi të qetë gjatë gjithë diktimit. Ta kemi lapsin e mbretë. Gomën ta përdorim sa më pak dhe të dëgjojmë mësuesen dhe të jemi të lumtur pra. Ndodh shpesh herë që gjatë diktimit ju të ndiheni të stresuar, mirë po mësuesja ju tregon dhe ju porosit që asnjëherë të mos shqetësoni, sepse ato të cilat ju mund të shkruani gabim i përmisoni radhës tjetër, nuk është asgjë për të shqetësuar. Tani besoj që keni hapur fletoret dhe do vazhdojmë diktimin së bashku. Çfarë po shikoni këtu? Ju lumë pra, po shikoni një robot. Figura tjetër cila është? Pra është kali. Vazhdojmë edhe figurën tjetër cila është kjo figurë? Çfarë po shikoni? Një lule. Shumë mirë. Detyre juaja është kjo. Fjala robot fillon me shkronjën re. Ju, bëhuni gati, ta shkruani shkronjën. Re madhe shtypit, re vogël shtypit, re madhe dorës, re vogël dorës. Ta shun do t'ju athem prap dhe ju filloni t'i shkruani. Re e madhe shtypit. Re e vogël shtypit. Ju lom pra. Rë e madhe dorës, rë e vogël e dorës. Ju lumt. Vazhdojmë tutje. Kë e madhe e shtypit. Kë e vogël e shtypit. Kë e madhe dorës. Kë e vogël e dorës. Ju lumt pra, përsërisim edhe njëherë. Kë e madhe shtypit, kë e vogël e shtypit, kë e madhe dorës, kë e vogël e dorës. Pra, shkronja kë në katër format. Ju, pasi të keni shkruar, mund të shikoni se e keni shkruar shkronjën kë në këto katër format. Dhe se bashku me prindërit, në fund, i shikoni gabimet dhe përmisoni ato. Edhe pse unë jam e bindur që ju nuk do të gaboni fare. Vazhdojmë tek figura tjetër, pra ishte lulja e cila fillon me shkronjën L. Ju shkruani L e madhe shtypit, L e vogël e shtypit, bukur e shkruat, L e madhe dorës, ju lumt, L e vogël e dorës. Përsërisim dhe njëherë, uroj të mos ngutem unë deri sa ju diktoj shkronjat. L e madhe shtypit, L e vogël e shtypit, L e madhe dorës, L e vogël e dorës. Tani ju mund të shikoni se ai keni shkruar në këtë formë. Pra, në katër forma shkronjën R, shkronjën K dhe shkronjën L. Vazhdojmë tutje. Ne shkruam shkronjat. Vazhdojmë shkruajmë rrokje me shkronja të vogla të shtypi. Shkruajmë rrokjen e parë. Ro. Ro. Ju lumt. Vazhdojmë rrokjen tjetër. Ka. Ka, besoj që tani keni shkruar,
Vazhdojmë rrokën tjetër. Lu. Lu. Ju lumt. Pra. Ro, ka, lu. Ne shkruajmë rroke. Vazhdojmë shkruajmë fjalë. R-ra. R-ra. Përsërisim dhe njëherë. R-ra. Ju lumt. Vazhdojmë fjallin tjetër. Kamion. Kamion. Besoj që jam e qartë. Kamion. Ju lumë sa bukur e keni shkruar fjallin kamion. Vazhdojmë tutje me fjallin radhës. Lumë. Lumë. Po e përsërit prapë mësuesja. Lumë. Sigurisht që ju e dini se çfarë është lumi. Përsërisim edhe njëherë fjalët, rëra, kamion dhe lum. Pra, kështu, ju duhet të shkruani këto fjalë. Po në qovë se keni gabuar, atëherë bashkë me prindërit i përmirësoni ato gabime. Shkruam shkronjat, rrokje fjalë, nërsa tani do të shkruajmë fjali me shkronja të dorës. Besoj që jeni gati? Vazhdojmë. Sigurisht ju e dini fillim të fjalis shkruat me shkronjë të madhe. Keli. Keli. Iku. Iku. Me. Me. Makina. Makina. Po e përsëris edhe njëherë. Keli, iku, me, makina. Pra, keli, iku, me, makina. Kjo është fjalia të cilën ju e keni shkruar. Vazhdojmë edhe një fjali tjetër. Alma. Alma. U. La. La. Në. Në. Lumë. Lumë. E përsërisim edhe njëherë. Alma. U. La, në, lumë. Uroj të mos kem shpjeguar shpet. Pra, të mos kem diktuar shpet. Vashtojnë, mësuesja lexon edhe njëherë fjalin. Alma, u la, në, lumë. Kështu, pra, është dashur ta shkruani ju fjalin me shkronja të dorës. Cënës të dashur, në qoftë se keni gabuar, edhe pse unë jam e bindur që ju s'keni gabuar fare, por dhe nëse në ndodhë gabojmë, atëherë ju nuk duhet të mërziteni, por duhet i përmirësoni ato gabime që radhës tjetër të mos i përsërisni më. Deri në takimin e radhës, miru pafshë.